Jetimi! Po ta fost tu! Pleon që ta pleosi! Jo me ty! Por zërët e sekretar, a unë shkena i farë kamenem, shef ta qa unë ka bot! E ki babra në që lotën e i kunus, në se posh! Babën te! Ra nes një shtëren, qëllimtorë të kryhën i shpulla! Pritne! Thash, po du me blej një tuk, me dis mollit! Ku që shmë dak që jartë tuk? Jo, shba! Na vyn, na vyn! Na vyn, kjo moj! Që shkollim me ato qikat? Që këm patirin atë? Shkollim me ato qikat? E ka fol për ty diqka garan, kanë shtina i sen. Më s'fol palidhi, jo e jo, se t'bi i shpull t'leon në ven. Lote, pse na prune sët mal? Me t'vro. Bërg? Po, po më bërg. Bërg, s'me këvnic, atë e ka lej, që? Lebre lot, lebre lot, bre. Lebre lot që na bone, bre. Krejt e dire që si lota me neve, asë më plan se ka më merë me këtë punë.